Ju përshëndesim të gjithëve nga valët e Radio 1 nga frekuencat 93.2 MHz, nis edhe për këtë ditë të hënë, emisionin Shoqëria në Fokus, ku në Fokus janë vërtet tema shumë interesante. Sot kemi në fakt nderin për të folur për një tjetër kategori të shoqërisë. Janë ndoshta personat më të izoluar, mund të themi, por personat që kanë më tepër nevojë për dashuri. Do të flasim për personat me aftësi të kufizuar. Pra do ta trajtojmë në aspektin psikologjik, por mbi të gjitha pse jo dhe disa këshilla për persona të cilët janë shumë mirë dhe në një moment të la humbasin atë dëmshurinë e këtyre personave, madje dhe ne deri ditën e fundit, më fal, por nuk dini të dalloni një person me aftësi të kufizuar ose një person autik duke e quajtur budalla, pra nuk e kishim atë sensin e ndarjes apo jo. Shumë persona kam dëgjuar të tillë. Përshëndetje njerëzit, për ty dhe për gjithë dëgjuesit tanë. Në fakt, ne jemi, le të themi, kemi qenë si popull të painformuar rreth këtyre dukurive, sindromave Down, rreth autizmit, rreth aftësive të kufizuara fizike e tjerë. Unë mendoj që nuk është se ka qenë faji jon, pra personat me aftësi të kufizuar kufizohen në kufizime fizike, në kufizime pra që ka të bëjë me kufizimin e përdorimit të gjithë gjymtyrëve, në kufizime sensoriale, pra që nuk kanë ndjesinë e shqisave, të gjitha ndjesitë e shqisave, në aftësi të kufizuar intelektuale, pra që nuk është se i kuptojnë shumë mirë ato që dëgjojnë ose që fliten, dhe në aftësi të kufizuar emocionale, pra që kanë një shëndet mendor të çrregulluar her pas here, por që nuk është se janë gjatë gjithë kohës njerëz të çrregulluar, ose që kanë një kufizim të gjithëhershëm, të kahershëm. Një person me aftësi kufizuar mund të ketë një dëmtim shëndetësor, mund të ketë një dëmtim negativ nga ambienti që rrethon, mund të ketë, le të themi, dëmtime të linduar në lidhje me sindromën Down, mund të kenë dëmtime të lidhura në lidhje me autizmin që mund të jenë të shkaktuara gjatë fazave të rritjes ose mund të jenë edhe të lindura, nuk është gjithmonë se autizmi shkaktohet. Në shumicën e rasteve madje është i lindur. Problemi më i madh nuk është arsyeja dhe motivi nga cilët personi ka aftësi të kufizuar. Problemi më i madh është sa i akseptueshëm është ai në shoqërinë tonë shqiptare. Pra ne jemi një shoqëri shumë paragjykuese, unë kam thënë, edhe në lidhje me ndasit, verijuk, edhe në lidhje me faktin me ngjyrë pa ngjyrë, edhe në lidhje me faktin e varfër i pasur, që ne jemi të stresëzuar. Pra një i pasur rrallëherë ndodh të ketë shok të varfër, ose një i varfër nuk i don njerëzit të shtresës ndryshme sepse nuk i përshtatet dot ekonomikisht, le të themi. Nëse kjo është ndarje kjo është një gjë tjetër, po te esenci i paragjykimit ne jemi paragjykues përgjithsisht, jemi paragjykues brenda llojit edhe jashtë llojit, që do të thotë në momentin që një person ka një dorë të dëmtuar, një këmbë ose bën një fytyrë të çuditur, ne kemi atë impaktin e parë që direkt e shikojmë me çudi dhe na bën përshtypje, madje ka njerëz që e gjuajnë njëri tjetrin me supë, qeshin dhe tallen. Këto në fakt janë gjithse shumë të ulta dhe gjithsesi u takon njerëzit që për mendimin tim unë i konceptoj si njerëz pa nivel, sepse çfarë do thotë të kesh një shoqëri të hapur, të kesh një shoqëri të hapur do thotë që ti pranosh njerëzit në shoqërinë ku ti je, ashtu siç janë, me aftësitë që ata kanë. Asnjëri nga ne nuk është i aftë për zgjedhje aftësitë, andaj sot mos ta provosh mbas një aksidenti jemi ne që zgjohemi si ai personi që kemi përballë, edhe të përjetojmë të njëjta gjëra që përjetojnë ata. Unë dua të përmend përpara se të flas përgjithsisht për aftësitë e kufizuar, dua të përmend disa rregulla që ju këshilloj gjithëve dëgjuesve tanë që të jenë të kujdesshëm. Pra, gjithmonë duhet të trajtojmë njerëzit me aftësi të kufizuar gjithsesi të barabartë. Si mund të tallesh me një person me aftësi të kufizuar, ndërkohë që mund të ishe edhe ti, nuk është zgjidhja jote ajo. Njerëzit tallen me një person me aftësi të kufizuar për sa kohë ata nuk e kuptojnë në thelb problematikën e këtij personi dhe për sa kohë ata e shohin veten si të ndryshëm dhe superior. Në fakt ka shumë njerëz që kanë ndodhur që këto kufizime aftësisht ndodhen nga një aksident, i një çasti, nga një gjë fatale, nga një rishkitje këmbë, nga një skenë, nga diçka që nuk është se është e lindur, por është edhe dëshiruar nuk është mbi gjitha. Një surprizë e pakëndshme nga jeta. Dhe këta persona më kanë ndodhur edhe në autobus në fakt dhe nuk më ishin nga mendja. Ishte një ndër arsyet pse unë pranova direkt kur më the që mund të merremi me këtë temë, sepse një person me probleme me aftësi të kufizuar të menduarit në autobus bën ato gjëset e problemeve që ai has dhe ne nuk ja kuptojmë botën e tij, dhe disa persona i qanin dhe 2-3 gra fillon të qanin dhe 2-3 gra të tjera që e tallnin. Dhe kur e pyet një nga gratë që qante pse po qan, sepse unë kam një vajzë të tillë në shtëpi. Pra,
të gjithë ne mund të kemi, ndoshta në fiset, jo në fis, por në një rrjet shoqëror, po në një lagje, po në një shkallë, një person me aftësi të kufizuara. Duhet jemi të kujdesshëm në mënyrën se si ne e trajtojmë. Nuk të bën njëri të lindurit njëri, të bën njëri të sillerit si njëri. Dhe unë mendoj që një ndër tiparet e një njeriu të njerëzishëm, një njeriu social është që ndaj këtyre personave me aftësi të kufizuara të parë duhet t'i trajtojmë si njerëz të barabartë. Për të gjithë duhet e duam argëtimin, të gjithë e duam jetën, të gjithë kemi aftësitë tona. Personave me aftësi të kufizuar duhet i përshtasim ato gjëra që ata munden të bëjnë ose ato gjëra që ata munden të kuptojnë, ose thjesht prezencën tonë, nuk është se duhet i japim në gjë të madhe që s'u japim tjerëve. Përpara se ne t'i ofrojmë një ndihmë një personi me aftësi të kufizuar, duhet jemi të kujdesshëm që të pyesim nëse ky personi do që ta ndihmojmë, sepse ka dhe njerëz me aftësi të kufizuar që duan pavarësi. Pra kur ne i zgjasim dorën për zbritur shkallën, jo thotë e bëj vet. Po, ka dhe person tillë, është vërtet kjo. Aftësi të kufizuar që duan pavarësi. Po thjesht i mirë kuptojmë. Dhe që ka njerëz që duan ndihmë, pra jo në momentin që ti e ndihmon një person të tillë, e vetmja gjë që nuk do të shfaqet në mënyrën në fytyrën tënde është lëmosh, mëshirë. Bëj si një gest human që do bëj edhe ndaj një personi që thjesht ka vrarë këmbën, edhe ndaj një personi që thjesht madje kjo duket edhe kur je sëmur, vërtet kur vin të gjithë të pyesin te koka apo bëj kështu të rin, mendon që vërtet je kaq shumë sëmur, prandaj atë më erdhi ndërmend sikur dhe prandaj domethënë vërtet që kam zverdhur, që kam sëmur, pa e kuptuar, duke ta thënë të tjerët, është vërtet kjo. Është psikologjik, impulsohet në psikologjike. Kur nuk duhet të supozojmë që dikush me aftësi të kufizuara është ndryshe nga ne. Që do të thotë, ka aftësi të ndryshme nga ne, por nuk është i ndryshëm nga ne. Po të shofësh tip ka sysin, ka versin, mënyra dhe bota e të kuptuarit të atij është më e kufizuar dhe fokusimi i botës së tij është i fokusuar lidhemi nga aspekti 0 në 10, ai mund të kuptojë 5, por mund të ketë aftësi të tjera, për shembull ka shumë persona me aftësi kufizuar që kanë aftësi artistike, të jashtëzakonshme, që bëjnë art shumë të bukur. Mund të pikturojnë ose madje unë kam njohur së fundmi në një mbledhje të një organizate rinore një vajzë me aftësi të kufizuara fizike, por që ishte një fotografe shkëlqyer, të shihje foto dhe punimet e saj, mahniteshe. Pra, kanë prirje dhe ne duhet të trajtojmë atë si qenie që jetojnë rreth nesh. Nuk mund t'i neglizhojmë, s'do t'japim vetes të drejtën për t'i përjashtuar dhe nga ana tjetër duhet t'i respektojmë dhe t'i mirëkuptojmë në mënyrë konfidenciale. Pra, nuk duhet t'i kufizojmë të drejtat e tyre për të pasur ne një mirëqenie dhe rahatit tonën. Një ndër fakt në mënyra se si paraqitet mos kufizimi të drejtave të tyre është edhe fakti që së fundmi ata janë përfshirë që në fakt ka disa vite që në vitin 2004 ka filluar të përfshihen në shkollat publike, në arsimi publik. Po duhet i mbështetur. Është lejuar të arsimohen edhe me le të themi në shkollat ku arsimojnë të gjithë fëmijët tanë dhe mendoj që kjo në fakt është një ndër le të themi ato gradat e barazisë. Pavarësisht që arsimimi në fakt në shkollat e përgjithshme, le të themi qoftë publike, qoftë private, kjo është pak e rëndësishme, ka dhe një risk të vetin në lidhje me personin në fjalë, jo vetëm me personat e shëndetshëm, sepse nëse mësuesja nuk është e specializuar ose nuk është ndihmuar nga një specialist, jo që e lëndon që nuk ka diskutim, por nuk e ndihmon të përparojë, sepse këto njerëz me aftësi të kufizuara kanë mundësi të përparojnë në momentin që u jepet mbështetja e dur psikologjike. Dhe nuk duhet patjetër që ne t'i shohim si këta persona të mangët dhe kaq, por ne duhet të ndihmojmë që t'i shtojnë në aftësi që ata kanë, të shtojnë të kuptuarin, të shtojnë le të themi ato gjëra që ato pak mundësi që ata kanë, qoftë në lëvizjet fizike, qoftë në shëndetin që ata mund të kenë, qoftë në të kuptuarin, qoftë në emocionet e tyre, pra të krijojmë një botë më të ngrohtë. Bota është shumë e madhe, ka vend për të gjithë, nuk duhet bëhemi egoist, po kërkojmë një botë vetëm për veten tonë, por duhet të pranojmë gjithë ato krijesa që Zoti uli në tokë, sepse në radh parë këto krijesa janë sprov për familjet e tyre, neve me to po jetojmë një periudhë shumë të shkurtër. Në radh të dytë ato janë një mënyrë për të na treguar ne që gjosh, sa falenderues duhet të jesh ti që ke dorë, ke këmbë, ke mendje, je ekuilibruar emocionalisht, nuk ke probleme, e cila në fakt me gjithë përkushtimin e saj unë kam pasur ftuar edhe në program, që ka qenë domethënë me një fëmijë autik dhe
karakterin e saj të fortë, domethënë fliste me shumë bindje, me mbështetje të pafund për fëmijën e saj që duhet të them që këto janë heroina dhe sinqerisht Gresi kur ballen me këto nëna më vjen turp nga vetja, sepse unë atëherojmë dhe bërtas dhe mërzitem për gjëra të thjeshta, për një gabim që fëmia bën, pavarësisht që mundohem edhe të praktikoj gjëra njohuri që kam, por imagjinoj sikur këto njohuri domethënë këto nëna që kanë këto njohuri që i zbatojmë edhe me kaq po kushtim me kaq heroizëm. Unë në fakt dua të përmend dhe një zonjë provimin e librit të cilit isha dje, Marieta Çurumi, një ndër 5 fëmijët e saj është autik. Dhe jam surprizuar dje kur vajza kishte autizëm në spektrin e të folurit, jam surprizuar dje kur vajza kishte filluar të fliste. Pra, përveç të qenurit një mësuese, të qenurit një poete, të qenurit nënë dhe 4 fëmijëve të tjerë, ajo punon në përkushtim me këtë fëmijë pa i munguar diçka nga ajo që ka nevojë. Nga i pas zoni, studion, kërkon literaturë dhe kjo punë e jashtëzakonshme që bën e ka për ta ndihmoj vajzën. Vajza na pyeti dje si jeni, unë jam e lumtur që jam këtu. Nuk e di më janë bursyt me lodh dhe them që ne jemi nëna, ato janë heroina, Gresi, ato janë vërtet heroina, duan përgëzuar duke e mbështetur. Kush je ti që shkon edhe i prish gjumin e natës kësaj nëne që lufton kaq shumë duke e shar këtë fëmijë, duke ofenduar, duke shtyr, duke kthyer kurizin, është pjesë e kësaj shoqërie. Është njësoj sikur dega të çojë dhe të kpusi degët e thata, nuk e bën dega dot. Pema, pra ne duhet ta pranojmë tokën shoqërinë ashtu siç është dhe duhet të investojmë nga ai intelekti tepruar që kemi në thojza për të ndihmuar këta persona që kanë mungesa aftësish. Pra, aftësitë si kufizuar, për shembull, si sensoriale, si fizike të tjerë, normalisht janë çrregullime, janë aftësitë kufizuara qoftë intelektuale, qoftë fizike, qoftë shëndetësore për këtë fëmijë. Tani duke i munguar dhe dashuria jon, çfarë pretendojmë ne që do bëjë ky qenie? Do bie në një gjendje depresive, nuk do jetë si përpara, nuk vite më parë punoj në një shkollë kur në klasën e Timbirin, fakt ishte një vajzë autike. Por ishte shumë e çuditshme fakti se kur ajo krijonte një lidhje afeksioniteti, ipte. Do thënë me një mësuese X që ajo e donte, mësonte dhe ipte dhe bënte detyrat e shtëpisë, e thoshte e ritregonte pjesën me X, mësuese që nuk i pëlqente sepse nuk i kushtonte vëmendje që ajo meritonte. Atëre ajo të riqej, mbyllej në guas, bënte sikur nuk dinte të shkruante, nuk dinte të fliste, nuk dinte, abstenonte në mënyrë të ndërgjegjshme. Dhe unë arrita në një përfundim që sipas atyre që unë kam lexuar edhe atyre që unë kam jetuar praktikisht arri në përfundimin që këta njerëz kanë një botë të veçantë dhe ne duhet i hyjmë. Ka shumë mësuese që duan t'i binë shkurt, mendoj unë, edhe këtu i dënoj gjithë ato mësuese që duan t'i binë shkurt, se kur i del për zoti profesionit dili ose nëse si për këtë punë lëshoj vende se ka punojëse të tjerë të afta, të përkushtuar që dëshirojnë profesionin. Thonë, jo, po unë do merr me 40 të tjerët. Okej, ty prandaj të shteti specialistën, që ti ta mbështetësh këtë person autik, pa specialista merret vetëm me këtë autike, ty të shton shteti pagesë të ul normën, vetëm për të marrë me këtë person. Pra ti lehtësohesh nga barra. Le të themi një autik në klasë është një lehtësim i papar për një mësues në lidhje me normën e orëve të mësimit dhe në lidhje me pagesën e shumë gjëra të tjera. Pastaj nga ana tjetër është edhe një përfitim emocional. Ti po i mëson fëmijëve të kësaj klase që dëgjoj se nuk ka çndetshëm se ti po ka dhe kështu. Shumë vërtet. Aftësitë tua për ta bërë të pranueshëm këtë qenie që ke këtu në mes. Në shoqëri. Këtu ky është maci, ky është barometri që ty je mësues i mirë apo je thjesht mësues autodidakt që ke lexuar dy gjëra dhe i thua dhe kaq. Të jesh mësues është art, të jesh edukues është art. Aftësia jote për të zbatuar këtë art ai të bën mësues vërtet në fakt. Dhe personat me aftësi kufizuar nuk janë sfidë vetëm me familjes së tyre. Janë në gjithë rrjetit social, gjithë personave ku ata jetojnë. Pra duhet jemi të kujdesshëm që të mos i lëndojmë, qoftë ata qoftë prindit e tyre. Nëse larg o zot mos e shkuaj njërin nga personat tanë të dashur, do t'i duaj i lind një person autik në familje, një fëmijë, një ëngjëll. Si duhet ta përjetojmë. Pra le të ndihmojmë t'i kalojnë këtë trauma. Le të ndihmojmë të specializohen, të lexojnë sa më shumë, t'i ofrojmë ne si mësues literaturë këtyre prindërve. Jo të vinë ata të na japin mendën, duhet veprosh kështu se të shkretën nga halli kanë studiuar, po të jemi ne ata që t'i japin zgjidhje kësaj sfide të vështirë, që ka është pjesë e dy palëve, nuk është pjesë vetëm e prindërve.
Dhe jo të gjejmë rrugën më të lirë duke i larguar këto fëmijë nga shkollat tona dhe duke duke bërë përzgjedhje. Nuk mos jep të drejtën e përzgjedhjes kur Zoti ty ta bëri këtë dhuratë në tokë. Po të ishin kaq të rënd këta fëmijë, domethënë nuk janë ashtu, duhen marrë si qenie unike që duan ndihmë, që kanë të drejtat e tyre, që duhet të arsymohen, edhe pse kanë aftësi të kufizuara në arsimin gjithë përfshirës, le të themi. Nuk kemi ne kërkushi për të përcaktuar aftësitë e tyre, kufizimin e tyre dhe për t'i parë ata si pacient. Ata duhen parë si qenie. Dhe pikërisht ne këtu duhet të fokusohemi të parë të këtyre fëmijëve si qenie, të kalimi këtyre barierave, të këndvështrimi social pra i këtyre njerëzve, të shohim si qenie njerëzore që janë pjesë e shoqërisë tonë. Pse jo ti afsojmë, për shembull, fëmijë me autizëm kufizuar janë fëmijë lokopedik, që do të thënë lokopedi. Fëmijë të cilët nuk lexojnë dot ose kanë probleme me të lexuar, nëse nuk identifikojnë shkronjat pasqyrë që janë për shembull P, D, B ose QP. Pra, si mund t'i ndihmojnë me këto fëmijë? Zakonisht mësuesit i ndihmojnë duke i braktisur. Unë them që ne duhet t'i ndihmojmë duke punuar. Nuk jam këtu vetëm për të thënë, unë jam e gatshme edhe të ndihmoj nëse kur janë paraqitur tilla raste. Kam pas fëmijë autik, kam pas fëmijë lokopedik në klasat përkatëse. Ose jam marrë dhe mbasdite me to, më shumë fakt jam marrë mbasdite se sa në për shkolla, në ambiente publike. Janë fëmijë që po të deshën kanë një dashuri të jashtëzakonshme krahasuar me fëmijët normal. Pra, në qoftë se ti vendosesh të ajo zemra e tyre, ata mundohen dhe japin përparojnë dhe ndryshojnë, por është emocion i jashtëzakonshëm të arrish të shikosh një fëmijë autik që lexon, një fëmijë autik që të pyet si je, një fëmijë autik që mundohet me atë numëratorin të numërojë 2 3 5 7. Ose Kjo është në fakt edhe për të vlerësuar atë që kemi të gjitha Entela. Patjetër. Për gjitha ato nëna që vërtet për të falenderuar pafund Zotin, që i ka dhënë fëmijë shumë të shëndetshëm, fëmijë që flasin fjalë pafund, se imagjino se ç'mund të përjetojë një nënë e cila ka një fëmijë të tillë autik. Pra ne këto gjëra duhet i mendojmë, duke qenë se ne jemi qenie njerëzore dhe pjesa e zemrës nuk është larguar ende nga ne, është pjesë e trupit tonë. Ne duhet mendojmë që këto krijesa, qoftë prindit e tyre, kanë nevojë për suport. Nuk kanë nevojë vetëm një ditë në vit për suport, po kanë nevojë për suport të kahershëm, që do të thotë duhet t'i mbështesim sa të mundësi të kemi. Mirë do ishte, domethënë mendoj që mirë do ishte që këto fëmijë të drejtohen drejt të rezidencave, qendrave rezidenciale që janë hapur për këta fëmijë që kanë trajtim psikologu. Kanë trajtime vërtet, ka shumë shkollave speciale. Halli dhe hall ka më problematikë është fakti se pagesa e këtyre psikologëve që merren me autizmin, me sindromën Down, me logopedin, me probleme me shumë një seancë terapie për njerëz me probleme fizike janë shumë të shtrenjta që dhe këto familje, sepse nëna nuk punon se merr gjithkohon me këtë fëmijën, është vetëm një krah pune, imagjino jeta kaq e vështirë që është bërë. Atëre unë mendoj që duhet këtë politika më shumë mbështetje nga shteti, jo të tregojnë dyert e qendrave të bamirësisë në thojza që është 300.000 lekë seanca mujore, që nuk e di pse vendosin këto prapashtesa të bamirësi kur quhen për mua do ishin më mirë të emërtonin rrjepje, dhe do ishte më shumë të hapenin qendra të tilla nga shteti, institucione të tilla nga shteti, siç është shkolla speciale për shembull për fëmijët me probleme të tilla, e cila i trajton secilin më vete, por duke qenë se janë të trajtuar në grup dhe numri i mësuesve është i pakët, unë nuk e di sa munden të përparojnë vërtet këto fëmijë, domethënë sepse secili nga këto fëmijë do për specialistin e vet. Pra, le të themi që ne duhet investojmë më shumë në lidhje me këtë grupacion, me këto fëmijë. Unë shikoj njerëz që kanë pas pak probleme, kanë me kalimin e vitit më shumë probleme derisa i shikon rrugë duke numëruar me gishta. Gjendja e tyre arrin këtu sepse nuk mbështeten nga një psikiatër në momentin e dur, nga një psikolog në momentin e dur, nga ilaçe, suplement në momentin e dur, nga një person kujdestar në momentin e dur, që ato të rikuperon dhe të kthehen në jetën normale. Pra lejohen të degradojnë derisa kthehen në psikoman të plot, në njerëz për probleme të rënda psikiatrike dhe nuk ka më kthim mbrapa. Pra pse ta lejojmë të shtohen numri këtyre personave duke qenë se ne të investojmë në arsimin e tyre në mosha të vogla dhe të kemi një numër më të pakët të tyre. Një person me sindrom Down nuk bëhet një person 100% inteligent, sepse ne dimë që përqindja e inteligjencës së tyre është 2 ose 1% nga inteligjenca normale e trurit
të njeriut, por le t'i ndihmojmë të tashtojnë këtë sasi, le t'i ndihmojmë të aftësojnë ata njerëz që kanë memorje fotografike, edhe pse nuk kanë logjikën e të menduarit të këtyre momenteve, ti suportojmë prindit, ti japim atë forcën që do të ndihmoj dhe unë, ti ftojmë në festat e fëmijëve tanë që ne bëjmë me një clown, me një gjë. Pra mos i përjashtojmë. Këto fëmijë absolutisht jo. Gabimi më i madh është përjashtimi, mos harroni, ndoshta një ditë jemi dhe ne në këtë qarkun e këtyre nënave. Nuk i dihet, ndoshta larg qoftë, mos qon në thon për asnjërin nga ne. Edhe mendoj që duhet patjetër që parimet kryesore të jenë parimi të drejtës së arsimimit. Pra, t'i japim atyre përparësi të jenë të arsimohen, të shkollohen, të ecin përpara siç ecin fëmijët tanë. Ndoshta nuk do ecin normalisht siç ecin fëmijët tanë, por aman ne duhet ta bëjmë atë misionin që kemi marrë përsipër. Pra në përputhje me misionin dhe me sistemin arsimor, do të kemi synime të qarta, të cilat edhe paraqiten me ligj për arsimin e fëmijëve me nevoja të veçanta. Në fakt, për gjithë ata që nuk e din, në momentin që ti nuk pranon të marrësh një fëmijë me autizëm, qoftë si shkolla apo si institucion apo qoftë si individ, ti ke bërë shkelje ligjore. Të shkelu ligjin e të drejtave të arsimimit në arsimin gjithëpërfshirës të fëmijëve me AK, që quhen aftësi kufizuar në çfarë do lloj drejtimi që unë para përmenda në fillim të misionit. Pra që kanë aftësi fizike, aftësi emocionale, aftësi të kuptuarit, aftësi ndryshme, të cilat atyre u mungojnë. Përfshirja dhe integrimi këtyre fëmijëve në nevojat veçanta në shkolla, në kopshte, në arsimin mbarës, pasi do që t'jek, dhe në ndjekjen e institucioneve të specializuar për këtë, nuk do të jetë e përkohshme kësaj që do të thotë. Pra atë s'ka nevojë për një 2 muajsh ndekje. Do të jetë një gjë që vijon. Sa më shumë e pa ndërprerë të jetë kjo periudhë, aq më shumë sukses kanë këta fëmijë, aq më shumë ecin përpara. Në momentin që ti ja ndalon këtë ecuri përpara, atëherë ti çfarë ke bërë? I ke, le të themi, e ke kthyer procesin nga fillimi. Procesi po fillon nga momenti i parë. Nga ana tjetër në institucionet arsimore, qoftë bazë apo qoftë në institutet më lart, ka dhe kurrikula të ndërtuara apo stafat për fëmijët me aftësi të kufizuara, me aftësi fizike, me aftësi mendore, me aftësi emocionale, me aftësi sociale të nxënit. Atëherë që duhet bëjmë ne si mësues në momentin kur ne na thuhet në shtator që do kesh një fëmijë të tillë në klasë, duhet të ngrejmë duart në kokë, themi o babo, ja, do të futemi me kokë kërkimit literaturave. Duhet të kontaktojmë psikologun e shkollës, duhet të kontaktojmë psikolog specialist, të informojmë më shumë se si ta ndihmojmë këtë fëmijë. Dhe sfida jon e fillim vitit është, a do të arrijë me këtë fëmijë suksesin qershor, pra a do t'ia kthej shpinën këtë fëmijë, pa a do të arrijë suksesin me këtë fëmijë në qershor, dhe si mund ta ndërtojmë në klasën që ata të na vinë në ndihmë. Pra, duke e trajtuar të gjithë këta fëmijë si shok klasa, ai qetësohet dhe nuk e shkakton dhe nuk e shkatron procesin mësimor. Nuk ka diskutim që ka edhe fëmijë të kësaj natyre që kanë dhe shenja agresiviteti, por në këtë moment na ndihmon specialisti që në momente të caktuara mund ta largojë nga ambienti, mund ta qetësojë, gjithmonë kërkohet suporti një specialisti në lidhje me fëmijët me aftësi të kufizuara. Këtë në fakt këtë shërbim na ofron shteti dhe në shkollat private do ta ofrojë vetë shkollat private për shkak të kostove të larta që shkollat private përgjithsisht kanë. Në institucionet arsimore, le të themi, programet e personalizuar për nxënës së tillë jo vetëm plotësojnë nevojat personale të këtij personi, po plotësojnë edhe nevojat e institucionit. Pra ti një institucion si mund ta ngrish nivelin tënd, jo duke larguar individë të tillë, por duke i përmirësuar aftësitë tua, duke u specializuar. Ore ka institucione pafund që japin trajnime, shoqatat e logopedisë, shoqatat e fëmijëve me probleme me aftësi të kufizuara, ka institucione pafund. Vetëm dëshirën të kesh ti për të ndihmuar këto fëmijë do t'ia dalësh mban. Urojmë që në fakt gjithë të kenë dëshirën e për të ndihmuar dhe për të mbështetur këta persona, meqense jemi dhe në minutat e fundit të programit. Ajo që do të shtoja në fakt është se këta persona janë aq shumë të dashur, aq shumë të afrueshëm, dhurojnë aq shumë dashuri, sa nëse takon natyrisht gjithë na ka ndodhur siç e thatë edhe ju që të përballemi me këta persona, janë shumë të dashur. Pse ne ti kthejmë shpinën, pra pse duhet jemi ne ata që ti drejtojmë dorën që mos u afro më tepër, t'i japim sakun, domethënë, por që e rëndësishme është që t'i mbajmë pranë, t'i japim sa më shumë dashuri, ngrohtësi, t'i përkrahim, t'i mësojmë nga ato çka ne dimë dhe kemi mbi të gjitha. Unë këtu, domethënë nuk i bëj thirrje vetëm dëgjuesve, i bëj thirrje edhe vetes time që të jemi sa më njerëzor.
të kemi ndjenja më humane. Këto janë krijesa që kanë probleme në vetvete. Le të ndihmojnë të ngrihen, të ndryshojmë, jo të ndihmojnë të zhytem sa më thellë qoftë prindërit e tyre që detyrojnë të izolohen, mos e nxjerrin fëmijën në ambient, mos e çojnë makinë. Një fëmijë autik bërtet në autobus, se duhet të surprizohesh, është një gjë normale një fëmijë autik. Ndihmoj të shqetësohet, ndihmoj nënën ti thua që nuk ka problem që ky po bërtet mund, nuk shqetësohen se ky nuk është se e kupton, edhe bën në mënyrë të ndërgjegjshme. Nga fëmijët të shëndetshëm që i bëjnë këtë lloj veprimesh edhe nuk na bën përshtypje fare, kemi lejuar madje vetë të degradojnë. Jo më një nënë që ta ketë një fëmijë autik. Prandaj, ju gjitha nënat që kanë fëmijë të tillë, bravo qoftë, janë heroina, i përshëndes, i përqafoj, edhe i them vazhdoni të studioni, të kërkoni që fëmijët tuaj të ngrihen nga grada e inteligjencës, nga grada fizike që ata kanë. Dhe gjithë personat që kanë njerëz të tillë afër, mendoni që ndoshta një ditë mos qenë të thënë mund të jesh shtinat karrike, mund të jesh shtinat nivel, pra trajtoj këtë person si një qenie unike, lejoj të jetoj afër njerëzve dhe jetoj të përmirësohet dhe të rritet si një qenie humane, mos e trajtoj atë si një kafshë edhe ta demigrosh, ta largosh nga ambienti social. Në fakt këto ishin mesazhe shumë bukura, uroj që gjithë dëgjuesit t'i kenë dëgjuar dhe t'i përvetsojnë ndoshta në jetën e tyre nëse ju haset. Ju falenderoj përzemërsisht që u bët pjesë e këtij programi, t'la faleminderit juve. Faleminderit edhe juve. Ne do dëgjohemi me të tjera tema të bukura interesante në programin Shoqëria në Fokus. Faleminderit të gjithëve.